U rikthyem në studio, unë dua të ndaj një detaj interesant, me qenë se në momentet kur fillova që të mendoja se kush do ishte personazh interesant, atraktiv, ndoshta që do zgjonte vëmendjen tuaj shikues të nderuar, ishte ideja për një person I cili ka kohë gjatë që ndoshta nuk ka qenë aktiv dhe nuk e di pse instinktivisht më erdhe në mendje emri I tij, e potencova pak më parë, zbulova zotri Ismet Bexheti, ai I cili ka dhënë dhe po jep një kontribut shumë të madh jo vetëm në muzikë, meqense se rrugtimi I tij është shumë dimensional dhe unë dua që ta ndajmë bashkë sot në këtë intervistë. Interesantja dhe ajo që është ndoshta për t'u habitur është krahas këtij kontributi kaq të madh, kjo është intervista e tij e parë në vendin e tij. Ai është shumë I lidhur me Kumanovën, me vendlindjen e tij, edhe pse ndoshta me Prishtinën ka një lidhje është mishruar tashmë, meqense nga koha e studimeve është atje, tani më edhe I zhvendosur nga viti 2001, një jetë të tërë do thoja, por që rrugtimin e tij në etapa do ta ndaj sot për herë të parë në emisionin Prizma. Zotri Ismet, shumë kënaqësi që na erdhët nga Prishtina sot për të folur dhe për t'ju drejtuar gjithë njerëzve të tu, njerëzve të vendit tënd, ku ti je lind dhe je rrit. Mirë se na erdhe, kënaqësi dhe nder të kemi sot. Mirë se u gjeta dhe edhe për mua është një kënaqësi e veçantë, bile përveç fjalës kënaqësi duhet më jashtu edhe fjala privilegj edhe nder, sepse më bot një nder duke thënë që këtë vit po e startojmë me një emision duke më përzgjedhur mua jo të parin, se I pari gjithmonë I kushtohet më shumë të I pari gjithmonë ka do një dam që I përcillet një pasojë më të keqe. Ne zgjedhim personazhin e parë sepse shpresojmë që nëpërmjet tij të na ecë mbar viti dhe unë prandaj u zgjova dhe juve sepse nuk kisha dilema që ju mund të na sillni të mbarësi në emisionin tonë. Po ne që llogaritën të parë gjithmonë të parëve ju kushton më keq. I pari në luftë është keq, I pari në koncert është keq, Ka përgjegjësi. Përgjegjësia është më e madhe. Po megjithatë jam shumë I nderuar që jam edhe kam kënaqësinë që jam në televizionin e juaj Alsat. Unë jetoj më në Prishtinë, por ju përcjell vazhdimisht, është e përditshme kanali juaj edhe tonë në Prishtinë, edhe mund të shpreh respektin dhe kënaqësinë për ata që e shoh në piedestal për punën që e bani. Më vjen shumë mirë ta dëgjoj këtë. Unë dua ta përmend edhe këtë, sepse nuk është se e them unë, e kanë thënë të gjithë shqiptarët ndër vite, ju vazhdoni të mbeteni një nga artistët më të veçantë dhe më të dalluar të këngës patriotike shqiptare dhe unë dua ta nis bisedën me këtë pyetje, uroj të mos gabohem me këtë këngë, mirëpo kënga juaj e parë është frymzuar nga rezistenca e Tahir Mejës në Prekaz. Dua t'ju kthej pikërisht në këtë kohë dhe të më tregoni se çfarë emocione ju zgjon sot kjo këngë, nga kjo distancë kohore që po flasim, sepse ju karrierën tuaj artistike e keni nisur me këtë emër të madh. Po në fakt edhe sot e kësaj dite, pas 30 sa viteve, po thuaj 35 vite kur ka dalë në është publikuar kjo këngë, në fakt edhe disa vite më parë edhe kam krijuar, ende kam emocionin e njëjtë në këndim të kësaj këngë. Nuk di pse, ndoshta dhe ka qenë duke u munduar si krijues, jo vetëm si këngëtar, që të frymëzoj të tjerët për një frymëzim lirie, t'ju japim të tjerëve një frymëzim kushtrimi, e kam frymëzuar edhe vetveten po me të njëjtën këngë. Dhe gjatë krijimit kësaj këngë, unë kam përjetuar jo vetëm luftën e Tahir Mejës, po rezistencën e shumë adhëtarëve të cilët e kanë bërë të përafërt me Tahir Mejën nga Mitsokolje tutje. Në fakt, kjo edhe si këngë është marrë si bazë e një poeme, sepse fillimisht unë kam nisë në fushën e artit me vargun poetik, me poezinë, dhe në atë kohë unë kam pas një poem, diku rreth 60 strofash, e cila lidhej me pazarllëqet e tokave, dhe pjesën e shkëputur të Mitsokolit e kam zgjedhur dhe e kam adoptuar për Tahir Mejën.
Bukur shumë. Gjithashtu një detaj tjetër i rëndësishëm në formimin tuaj artistik është edhe ajo që ju jeni rritur në shoqatat ndryshme kulturore artistike. Më thoni tani që po flasim, sa mendoni që kam pasur ndikim pastaj në rrugtimin tuaj drejt muzikës, drejt artit, pikërisht të faktit që ju jeni rritur që si fëmijë në këto shoqata, në Kumanov, në qytetin tuaj? Në fakt fillet e secilit këngëtar janë të gjeneratas time, të gjeneratave tona, të viteve 70-80, janë shoqëritë kulturore artistike, ato të cilat kanë qenë baza e kulturës në rrethin ku kemi jetuar. Edhe unë si fëmijë kam qenë pjesë e shoqërive, po jo me vullnetin shumë të madh. Mu më ka paraprije një farë mënyrë të them një këngëtar shumë i mrekullueshëm e që është familjari im edhe nipi im Salim Arifi, i cili ka pas dëshirë gjithmonë në për shoqëri, po edhe ka pas një zot bilbyli ende ka, dhe ai ishte shkaktari për të shkuar në shoqëri ose për të qenë pjesë e eventeve, dhe kështu që kam filluar me shoqërinë Baram Shabani në fillim, pastaj kam ndërprer me Baram Shabanin sepse nuk kam pas shumë interes, dhe në atë kohë adoleshente kam vazhdu me Jehunën në Karadakut, ku edhe kemi mbajt pastaj edhe koncerte dhe prezentime, kështu që prezentimet e parat mia janë me këtë shoqëri, pastaj vazhdojmë prapë me Baram Shabanin duke marrë pjesë në për evente edhe në për koncerte e gjithashtu edhe në për inqizime emisionesh atëra të radio-televizionit shtetëror. Dhe kështu ka fillu kjo, po thuj, mund të them një farë mënyre, nëse guxoj ta them, unë jam bo një farë mënyre këngëtar, aksidentalisht këngëtar, sepse nuk e kam pas vullnetin e madh që t'jem unë një këngëtar me afirmim. Unë jam mundu që vargun ta përcjellim atutje, vargjet provova të botoj, nuk botova vetëm në revistat gëzime, këto që kanë qenë këto në Maqedoni, në flak kur çoja botimet në vërtet vargjet e mia poetike, poezitë e mia, ndoshta për shkak temave, ndoshta edhe për tjera, sa është e rëndësishme, po edhe koha ka qenë e tillë. Dhe kështu që e pash që kam një kufizim dhe në këngë, derisa isha student, e gjeta veten aksidentalisht që mundem vargun tem ta përcjelli në këngë, sepse kënga është e mosës, edhe mosa e pranon shumë më lehtë se sa vargun në një shkrim gazetaresk apo në një botim. Dhe kështu që kjo më dha mundësi që unë ta shprehi vetveten, jo të bëhem këngëtar, po ta shprehi vetveten dhe vargun tem dhe mendimin tem, idenë, vizionin tem brenda këngës. Kështu lindin këngët si Taher Meha, Simbol rezistence, apo edhe Vallën shqiptari krishnike, si një rrugtim që për liri është më e paktë jeta, liria është më e madhe se jeta, liria më e madhe se dashuria, sepse nuk e ke lirin, nuk e ke asnjërin as tjetrën, dhe kjo më ka motivu pastaj më shumë që të jap atë që kam unë brenda vargut dhe brenda melodisë. E tha që do ta quanit aksidentale, po unë e them ndryshe, gjërat nuk ndodhin rastësisht në jetë dhe gjithçka ndodh për një arsye, kështu që edhe në jetën tuaj kështu ka ndodhur rastësisht, por që misioni juaj ka qenë shumë më i madh se kaq. Prandaj dhe në fakt unë kam kënaqësinë që më është bë e mundshme që përmes vargut dhe përmes artit të shprehja që e kam brenda, sepse vetëm arti është ai që nxjerr atë që e ke në brendi dhe është një dhunti që ta jep Zoti, jo ty, po që ja e ka dhënë njeriut. Dhe secili njeri e ka, brenda veç duhet ta shprushin. Dhe unë e kam fatin që kur e kam shprush pjesën e dhuntis artistike, që gjithë njerëzit e kanë, sepse ajo fitohet pastaj me përvojë, kam kënaqësinë sepse përmes saj unë kam kriju karrierën time fillimisht. Kam shpreh atë që kam dashur brenda vargut tem dhe besoj jam mundu të arri maksimumin e asaj që unë e shpreh, të arri të dëgjuesi, të audienca ajo që unë du të shpreh, dhe shpesh e shoh që kemi ndërlidhje që na ndodh, që gjen njerëzit në këngën time. Kjo, ajo më e madhja që është, më ka bërë shumë më të qetë shpirtërisht kënga. Kjo është ajo pasuria më e madhe që kam unë këta. Më ka bërë më të qetë, më të durueshëm, më të dashur me të tjerë. Nga njerë bile të prohemi në këngëtar
tu qesh pa pas nevojë sepse jemi mësu me me reflektu energjit bukur, pozitive. Dhe kjo është kënaqësia ime më e madhe, krejt të tjerët mos qofshin, vetëm që më ka qetësu shpirtin, kjo është mjafton, sepse kënga ashtu që thuhet të fisnikron shpirtin. Sa bukur. Unë në fillim me thash që rrugtimi juaj është shumë dimenzional, përveç një artist, këngëtar, ju jeni edhe gjuhtar, njëkohësisht keni qenë edhe kryetar bordi në Radio Televizionin e Kosovës, por rrugtimi juaj në media ka nisur shumë më herët. Unë dua sërish t'ju kthej në një kohë shumë të ardhë, në një kohë ku ju keni dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Dua ta përmend këtu që ju jeni një nga themeluesit e radios së parë, Radio Zëri në Kumanov, ku e keni hapur edhe themeluar bashkë me disa gazetarë tjerë, për të cilët besoj edhe do flisni ju, por pyetja ime është kjo, me qenë se pastaj kjo radio u bë edhe dritarja e vetë me komunikimi, do thoja me Kosovën. A ishte ky një nga qëllimet kryesore ndoshta për të komunikuar me Kosovën, ku në atë kohë realisht Kosova ishte në terr të plot informacioni, do thoja ishte shumë e mangët dhe ky kontribut në fund reflektoi me diçka shumë të madhe dhe u dëshmua, sepse ju pajisjet e radios tuaj i adhuruat në atë kohë UÇK-s. Dua një përmbledhje të bukur të kësaj periudhe, sepse mua më duket shumë e ndjeshme, shumë emocionale, por edhe shpirtërore, besoj, për ju dhe rrugtimin tuaj. Në fakt, unë si student e Universitetit të Prishtinës, kam përjetuar rrethona shoqërore dhe politike të asaj kohe, edhe i kam përjetuar në korrizin tim si student. Edhe më pastaj, pas përfundimit, kur filloi pluralizmi në Ballkan dhe në Maqedoni, unë e poshtë të mushme në atë kohë derisa këtu bo pluralizëm në një farë mënyre në Kosovë u zymtua gjithçka sepse u mbyllën institucionet, u mbyllën gjitha institucionet ndërto edhe institucionet informative me këtë edhe argëtuese dhe akademike gjithçka thjesht ra një terr informativ në Kosovë dhe unë si një kumanovar edhe me shpirtin e asaj si student, sepse të jetosh si student në Prishtinë vitet e 80-ta është kënaqësi e veçantë dhe ka njerë mund të them që nuk e di njeri shka është lumturia nëse nuk ka qenë student në atë kohë, po morë parasysh vështirësive, kështu që e kam ndi veten të obliguar që të jap një farë kontributit tem në thyrjen e territ informativ në Kosovë dhe kështu që me që u bon mediat se gjithçka u bë plurale në kuptimin e fjalës dhe mediat dhe ishte e mundshme, nuk ishte radio e parë, po ishte në radiot e para. Në radiot e para dhe ajo arriti qëllimin e vet një farë mënyrë brenda 5 viteve për ta thyer terrin informativ në Kosovë sepse ne kemi qenë të përqendruar më shumë me antenat ka Kosova, e kam mbulu Kosovën Jugore, Lindore, Presheve, Bujanos, Gjilan, Kamenic, Prishtinë me valë të humbuna deri në Vushtri, Ferizaj ka qenë më i dëgjueshëm, më mirë valë ndonjë se sa në disa vende të Kumanovës dhe kështu që orientimi ka qenë gjithë andej. Edhe besoj që me ata e kam pushuar, e kam përmbushur vetën një farë mënyre për të thonë sepse njeriu në mënyrën e vet, në rrethin, në shoqërinë, në kombin, në njerëzimin, sepse mbi gjitha jemi edhe njerëz, duhet ta japim kontributin atë që na takon. Dhe unë kam menduar që kontributi im në atë sferë është përmbush një farë mënyre, po përmbushja e tij nuk kishte qenë plot, edhe nuk do të kishte qenë plot, sikur të kish mbetë si e tillë, por unë e pata edhe një fat tjetër në rrethonat më të vështira, në dhimbjen e një pjesë të popullit tonë, në tragjedinë e një popullit gjatë dëbimeve gjitha, në një rrugtim ku dukej se nuk ka kthim më, unë mendova që është e arsyeshme që ajo radio të kthehet në një vend si Zo për të kthy kokën mbrapa dhe ata që kanë vendosur me lshu Kosovën, ta kthejnë kokën mbrapa me paqen në mes të Kosovës. Është një çeltir, është një media, që ka një pjesë e lirë, pas ka shpresë që të jetë gjithë vendi i lirë. Kështu që ajo sa ka qenë për Prishtinë, ka qenë më shumë për popullatën, motivimin e tyre që të mos e lëshojnë sa të mujnë atë vend. Dhe aty kam qenë i përmbushën sepse ajo dhe u arrit në një farë mënyre. Unë e fala Kosovën e lirë, Zërin e Kumanovës, Kosovë e lirë, dhe në fakt tash
një pembes se fëmijët e me e gëzojnë veten në Kosovën e lirë. Edhe duhet jeni krenar për këtë, Jam sinqerisht. krenar edhe jam edhe me fat, se kjo është edhe me fat, sepse secili ka pas mundësi me dhënë kontributin e vet, tjerët kanë dhënë jo më të shtrejtën, por kanë dhënë të vetmen jetën. Por unë kam pas fatin. Po dhe ju edhe ata që kishit, besoj në atë kam pas fatin që përmes kësaj media, domethënë të jap kontributin tëm. Shumë bukur. Tani dua të kaloj pak te vendimi për të zhvendosur në Prishtinë, për të jetuar atje përfundimisht, edhe pse pak më parë para se të nisnim bisedën ti më the unë me shpirt jam në Kumanov, por që fizikisht jam që në kohën e studimeve në Prishtinë dhe kam një lidhje shumë emocionale edhe me atë vend, me Kosovën përgjithësi, po sidomos me Prishtinën. Vendimi kur vendoset përfundimisht të zhvendoseshit për të jetuar atje? Në fakt unë në Prishtinë ndjej veten si në një Kumanov të dytë. Por ajo nuk më ka zbe Kumanovën, por kundrazi më ka dyfishu dashurin për Kumanovën, sepse kur mungon një ditë, një javë dhe kur kthehesh në vendlindjen tënde, është një plotësim edhe është një dashuri e shtuar. Edhe kjo më ka ndodhur mua, unë gjatë për shkak të rrugtimit tem profesional në muzikë, përveç asaj kisha dëshirën të vazhdoj jetën time akademike pak më shumë se sa muzikore, sepse jeta muzikore më dukeshte sikur kur më plotësonte, por megjithatë ajo formë e jetesës për mua ishte shumë më e vështirë për shkak të familjes. Edhe unë pata vendos një farë mënyre të vazhdoj me jetën akademike, të vazhdoj në kuptimin e fjalës përmes asaj t'i kthehem familjes, t'jem me fëmin, me familjen, me gruan, me babën, me nënën, t'jem me ta bashk, sepse nuk ta jep atë luks shumë muzika, edhe pse më rrihet për gjitha, larg qoftë, nuk mund ta qymë thojza të shitemi si këngëtar që aq shumë jemi të zonë sa pas kemi kohë edhe për familje, kjo nuk qëndron, po megjithatë rastet më të veçanta shpesh nuk jenë në shtëpi. Për shembull, unë kur kam vendosur më parë një herë me familje të jetoj, është kur të kthehem familjes, më shumë se sa profesionit, është kur ka ndodhur rasti kam qenë jashtë dhe për vitriu nuk kam pas mundësi ta ndëgjoj fëmin tem të vogël për t'ia uru ose më dashmërit e me në familje, më kanë thirrë të tjerë, unë s'kam mujt më thirrë me fjala për vjen dhe kam vendosur më festat si viti i ri kur pa fëmijët e mi, domethënë edhe ishte një prej hapave të parë që unë pata vendos që të kthehem pak më shumë, pastaj jeta akademike, e dyta këngëtari kur arrin në nivele të tilla kur ka njerë dhe nuk e mendon, nuk mundet me i përballu pastaj disa gjëra që se ka planifikuar. Fjala vjen, këngëtari i afirmuar do të më morë me do gjëra tjera. Domethënë do të më kështu çish po e shohin të tjerët. Do të me ik nga vetvetja nganjëherë me pa çish po e shohin sytë të tjerëve. Dhe kështu që nuk je gjithmonë vetvetja. Dhe mu për ata unë vendosa që të kthehem vetvetes, mu për ata edhe e zgjodha Prishtinën. Një për shkak të familjes. Sepse nuk sakrifikohet familja për asnjë karrierë. Edhe dy për shkak të mundësisë që familja ta ketë perspektivën e vet dhe atje ishin fakultetet, universiteti e gjitha dhe kështu që e kam patë arsyeshme që për dy arsye ta zgjedhë Prishtinën. Një, t'i kthehem unë familjes dhe fëmijëve të një familjes time t'i jap perspektivën. Dhe mendoj që ja kam arrit. Nuk kjo nënkupton që unë e kam zgjedhë një vend metropol, nuk e kam zgjedhë një vend të huaj me u largu nga Kumanova, po përkundrazi në një vend si Prishtina ti je edhe më shumë kumanovar, edhe më shumë kumanovar, sepse është vendi perspektivës, metropol, ku ti je prap kumanovar, bile më shumë kumanovar, sepse në Prishtinë më shumë më thrasin kumanovar edhe kujtoj vetëm Kumanov se sa në Kumanov. E bukur kjo. E në këtë moment shumë të bukur të emisionit dhe me këto emocione që jemi, një person shumë i veçantë për ju ka vendosur t'ju thot diçka. Edhe ne do ta shohim kush është ai. Përshëndetje Ismet dhe ju të gjithë që jeni prezent në emision. Unë dua që të përshëndes sot me disa fjalë nga zemra. Që nga fëmijëria, ditët studentore e deri më sot, unë jam shumë krenar që jam pjesë
e rrugtimit tënd. Po ku e gjetët? Ne e dim veprën tënde, e dim sakrificën tënde dhe e dim punën tënde. I dashur Ismet, ti me veprën tënde dhe muzikën tënde ke bërë që vendlindja jonë, Kumanova, të jetë krenare me ty. Çdo njeri që vjen nga ajo treg është poshtu krenar me ty. Ti identifikon emrin vendin tonë. Në rrugën tënde ke pas shumë sakrifica, por punove me zemër dhe përkushtim. Muzika jote është shumë e gjerë dhe e madhe, siç është edhe zemra jote. Me muzikën tënde, me melodin tënde, zërin tënde të bukur e të ëmbël, ti Ismet bashkove shumë troje tona, dhe dashuri dhe shumë njerëzve ju dhe paqe. Unë të uroj shumë suksese në të ardhme. Uroj që Zoti të bekoj dhe mendoj se kjo vepër e jotja duhet të vazhdoj për gjithmonë. Të dom vllau shumë. Disa herë më pyetje ku ma gjetët, ku e gjete. Në fakt, disa njerëz nga befasia as nuk e mora me as shumë fjalë si dëgjova se E pash me emocionuar. As e kam për afër sa më shumë frikoshe mos po gabon ai se sa po vjen diçka. Se zakonisht njeriu me ata që i ka afër edhe se e ka atë rezervën mos po gaboj sikur fëmijës, mos po edhe Jo, një mesazh shumë i bukur, shumë kënaqësia madhe se jo unë këta deshta mbesh me thonë që e kam më për afër me shumë jeta e njeriut është e lidhur me gjakën, është e lidhur me familjen, është e lidhur me rrethin, me fëmijërinë, me gjitha. Dhe ai fjalën vëlla që e përmendi e ka të plot të unë sepse vëlla nuk është vetëm i gjakut njeriu, domethënë. Madje vëllau në kuptim plot fjalës është ai i cili nuk e lidh vetëm gjaku, po e lidhin shumë gjëra të përbashkëta që i kalojnë në jetë, jo vetëm mendimet, jo vetëm fjalë, sepse fjalët janë të bukura, mund të janë të mrekullueshme, por veprat mund mos jenë të tilla, sepse nuk mundesh mi bo ose nuk dëshiron, ose janë hipokrizi. Po, ta kesh një vëlla nga fëmijëria të sinqert, është, se thonë, vëlla i vërtet. E këta, medalinë e kam vëlla të vërtet, po nuk e prita fare se as që prita se do të ketë bile... E dija që do ishte një surprizë pa pritur, unë isha duke mendu se kush do ishte do një person që do kishte ngjallë emocionet e ju, do t'ju kthente në faza të ndryshme dhe rezultova arrita deri tek miku juaj shumë i dashur, zotrime Medali Pajaziti. Në Medali i përmendi disa gjëra që shumë të rëndësishme janë elementin e asaj që reflekton prej atij ku i rrit. Dhe unë jam lind dhe rrit në Kumanov dhe në fakt gjithçka më lidh me Kumanovën dhe pjesa më e madhe dhe këngëve ndoshta tepër e kam se po thuj në çdo pjesë ka njëherë përmendi Kumanovën brenda këngës, ose i këndoj Kumanovës, ose e përmendi Kumanovën, ose e ndjej Kumanovën edhe brenda vargjeve ku se kam, po përgjithsisht në shumë këngët e mia që janë publike, fjala Kumanov është në zemrën time edhe si këngë, edhe si koncept, edhe si nocion. Po edhe ju si artist e identifikoni Kumanovën, automatikisht emri juaj gjithmonë do lidhet dhe veprat tuaja do lidhen përjetësisht me Kumanovën. Kumanova më ka rrit. Në momentet derisa flisja për Prishtinën, më kujtohej Kumanova çka ka bë për mua. Jo unë çka kam bë për Kumanovën. Në atë kohë kur unë jam mundu të shmongem nga konga, se vërtet më ka duk se aksidentalisht kam hyrë në kongë, sepse si student aksidentalisht kam vazhduar jetën profesionale muzikore kështu, dhe pasaj vazhdoj edhe sundal, por edhe kur kam mendu që të ndalem, jo të ndërpres gjitha, po të ndalem, sepse mu afirmiteti më ka kushtuar, pak më shumë se sa të tjerë që e dëshirojnë, sepse më duket sikur më ka pas tjetërsuar në një farë mënyre, Kumanova nuk më ka lënë. Asnjëherë. Përmes eventeve, ndasmave, gjitha, domethënë Kumanovart nuk më kanë lënë me lënë këngën thjesht. Për ata unë edhe kohëve të fundit jam aktivizuar edhe më shumë në këngën
sepse pa ta fillu të Dhe ne mos pas provoj, të mos reaktivizimit krijoj. tuaj e kuptuam që na kishe mungu. Domethënë pasi u rikthye dhe niset pak Edhe në mu m'kish të rritni mungu konga intensitetin, ne e pam që je nga ato figurat që vërtet na ke munguar. Edhe pse her pas here na ke surprizuar me këngë bukura. Po, nuk të cilat jam na dalë fare, shoqërojnë. nuk jam dalë, kam pasur raste kur kam punuar çdo vit nga pak, por nuk kam tentuar që t'i afirmoj me çdo kusht këngët dhe të gjej mënyrat për me ardha ajo sa më shumë deri te media. Kam menduar po e kryej një obligim timin, po kryesisht kohëve të fundit jam përqendruar më shumë në këngët e disponimit pozitiv. Emocionalisht të ketë një pozitivitet brenda këngës, të ketë një të mirë, një shpresë, një gëzim, sepse ndoshta kjo edhe më ka detyruar me vazhdu me këngë me krijimtarinë time, sepse një pjesë e madhe e këngëtarëve një kohë të gjatë të gjeneratës time filluan të këndojnë këngë të vajit. Kënaqësia me prevenën ose diçka ose me shtime bajtu një musafir. Kjo për mua ka qenë shumë nuk ka qenë në rregull që ne ta orientojmë emocionin, ka dhimbja, ka jo. Dhe kështu që pa ta provuar këngë gjithmonë të sjellit të disponueshme. Hajtë më fisnike, nuk ka lule në botë, ose krejt dukatin e kësaj bote. Gjitha këngë, domethënë, me një farë teme më pozitive, kuptimin e fjalës. Tash më të rit janë duke shkuar në drejtim, sepse fahun e kanë ndryshuar dhe ky fah i trive po sjell disponim pozitiv, definitivisht. Edhe diversitet, ramani. Po mundohemi të gjejmë një mes, se nuk mund të themi që po prodhohet vetëm kualitet, më shumë po shohim kuantitet, po ai pak kualitet që është, po mundohemi aty të orientojmë fëmijët tanë, gjeneratat e reja. Kur ka kualitet, pastaj bëhet kuantiteti. Edhe kur bëhet kuantiteti i shumë, pastaj nxirret kualitet prej saj. Dhe na do ta presim kualitetin prej saj. Me pikatore tani do e nxjerrim. Unë dua pak të dalem edhe tek pjesa më e rëndësishme e jetës tuaj, për cilat ju edhe folët, thatë që asnjë karrierë nuk është e rëndësishme para familjes dhe ju keni zgjedhur gjithmonë familjen, e keni pas prioritet para gjithçka, edhe unë mendoj që kjo është më e rëndësishmja që mund ta bëjë një burr që është edhe baba. Ju jeni bashkëshort, baba i 3 fëmijëve, i një vajze që është Egzona dhe djemve Nehati dhe Besarti, po më e bukura jeni tashmë 2 herë edhe gjysh. Besoj kjo ka zgjuar edhe dimensione të reja të ndjenjave tek ju. Po do ndalem fillimisht te fëmijët. Unë e di që keni një lidhje shumë të ngushtë me Egzonën. Ajo është një vajzë shumë ambicioze, shumë e zonja. Bile edhe dua publikisht ta falenderoj që më ndihmoi për të ta përgatisim këtë surprizë të mikut tuaj. Ishte kontakti që unë kisha me Egzonën për të arritur deri tek një emocion kaq i bukur sa që ishte ky i mikut tuaj. Lidhja me Egzonën, e di që është shumë e veçantë, e di që e keni pikë të dobët, edhe djemti i keni besoj shumë afër zemrës, po vajza me prindrit, me babain, sidomos është një lidhje, nuk e di, që e papërshkrueshme. Fëmijët janë si gishtat e dorës dhe nuk ndahen, ajo është e pamundur që ndahen fëmijët. Reflektimi i fëmijëve tek prindi ose i prindit te fëmia është i dyanshëm dhe Egzona si vajzë e ka dëshmu ata që unë e kam besue kur e kanë thonë të tjerë se vajzat lidhen më shumë me prindin edhe me babën. Edhe din të japin më shumë dashni. Din të japin dashuri, se thonë ta rregullon ditën me mëngjes dhe me mbrëmje. Moshkull dhe unë jam vetë si natyrë e tillë, unë nuk kam mujtë me shpërfaq kur dashurinë ndaj prindve të mi, është çush kam dashur unë, fjala po i vjen, sepse meshkujt janë pak natyrë më ndryshe. Dhe kur reflekton si e tillë, ti detyrimisht domethënë ki një dashni të shtuar, sepse nuk do dashuria me fëmijët dhe Egzona mu mban mundi prind krenar, ashtu sikur edhe djemt. Djemt kanë zgjedhur formën e jetës private të bizneseve, ndërsa kjo ka zgjedhur jetën akademike edhe publike ku unë e gjaj edhe vetën. Duket që ka marrë nga ju në këtë aspekt. Vërtetën, për 2 arsye kam vazhduar shkollimin. Një, t'ja plotësoj dëshirën prindit tem dhe një t'jem motiv për fëmijët e me në vazhdimsinë e rrugës tyre akademike dhe edukative në kuptimin e fjalës. Egzona ka kuptuar më mirë se këta tjerë, sepse këta janë
kanë kryer fakultetet dhe vazhdojnë me biznese private, ndërsa Exona vazhdon dhe bile madje edhe e ka edhe në vazhdim doktoraturën, edhe kur unë me qëllim e kam regjistru doktoraturën dhe përfundu vetëm që të motivohet fëmiju jem në fakt edhe takzoj edhe prindin tem, sepse dëshira e prindit tem ka qenë aq e madhe që një prej fëmijëve të rrugtojnë në jetën akademike, edhe kënaqësinë e parë thotë unë e kam pas kur fëmija më është regjistru student. Dhe unë kam pas dëshirë që t'ja sjellë si llogarat doktoraturën, jo pse më duhet, tashmë në fakultet nuk ka duhet sepse fakulteti i arteve nuk ka qenë domosdoshëm sepse ekuivalent është masteri me magjistrimi, masteri me doktoraturën në artet me pjesë tjera si gjuha, si filozofiko, si tjera, është ekuivalent masteri, nuk ka nevojë doktoraturë, po megjithatë unë e kam pas për shkak të motivit kësaj dhe kjo ecë çatë rrugë. Jeni krenar për këtë? Shumë jam krenar edhe shumë jam i kënaqur në këtë drejtim. E tani që jeni bë edhe gjysh, unë e di që Exona ka një bebe të vogël, po edhe djali i madh ka gjithashtu. Çfarë do thotë për ju kjo? Çfarë ndjenje është të jesh gjysh? Të jesh gjysh? Dhe cila është trashëgimia që ju dëshironi t'ja lëni mbesave, nipërve, uroj shumë edhe djalit tjetër t'ju gëzoj? E para, nga pyetja e fundit po nisem. Unë nuk kam dëshirë që t'ju imponoj diçka ose të mendoj diçka. Unë kam dëshirë që ata t'i ngjajnë kuptimin e fjalës, ajo fjala e vjetër e jonja popullore, t'i ngjajnë kohës, të ecin me kohën. Dhe kur ecin me kohën, janë aty ku duhet. As nuk duhet me ecë përpara kohës, as mbrapa kohës. Do të ecin me kohën. Dhe besoj që uroj që ata të ecin me kohën, por ndjenja e gjyshit një farë mënyre ishte jo një arritje, po një kthim në familje. Se në fakt tash jam më fëmijë se... Unë shpesh e kam dëgjuar ku thuhet se niprit dhe mbesa duhen më shumë se vetë fëmijët e tu, sepse fëmijët e tu nuk ke kohë t'i duash nga impenjimet, nga puna, ndërka që kur bëhesh gjysh je edhe më i qetë, ke më pak angazhime dhe ditë t'i duash ndoshta edhe më shumë se vetë fëmijët e tu. Kjo është e para, e dyta, pse unë e kam kuptuar pse është ajo dashuria e shtuar më e madhe tek nipja, tek mbesa. Është sepse është një dashuri e dyfisht e fëmijës. Fëmija ti bosh gjysh, po ajo që është e rëndësishme, ti e ke fëmijën e fëmijës tanë, po fëmija jote është baba, ose është nën. Kjo është e dyfishta që po e shton kënaqësinë. Unë e kisha edhe shumë pyetje realisht dhe tani më habitën djemt nga regjia që po ma bëjnë me dije se jemi diku ka fundi, po një nga pyetjet e mia të fundit ishte kjo. Zotëri Ismet, me çfarë dëshironi që t'ju mbaj mend publiku shqiptar juve gjithmonë? Një pyetje. Kam pas lexuar një libër të një muzikologu, antropolog e muzikolog dhe në fakt muzikolog dhe ai pyetjen më të thjeshtë që e kanë bë, i kanë thonë studentëve vetë, profesor, çka është muzika? Ai tan kohën të shpjegoj me dekada për muzikën, edhe ndalet, nuk është gjendje me dhënë përgjigjen, pastaj e shkruaj një libër për muzikën, pra sa na e kemi atë libër si thonë trashëgimia kanë si më dhonësat edhe kjo. Sepse keni dhënë kontribut në fushat ndryshme, si në media, si në muzikë. Nuk kam mendu shumë për vetën çka të më bajnë, tjertë si të më bajnë mend. Më besoni, nuk është sinqeritet, nuk është hipokrizi, nuk është demagogji. Unë kam mendu çka mund të baj unë. Dhe jam munduar që nga ajo që unë e kam si potencial të dhurum prej Zotit, mendim tek arti, përmes artit të përcjelli që së paku
si Ismet ta jap kontributin tem në atë fushën time që unë e kam. As që kam menduar që duhet të më mbajnë mend njerëzit shumë. Për ata unë edhe veprimtarin time, qoftë konspirative, sepse angazhimet e mia janë prej adoleshent, në kohën kur veç kanë fillu pyetjet e para informative, të sigurimeve, veprimtaria ime që ka shkuar, asnjëherë nuk kam shënu sepse kam menduar që nuk ka nevojë deri më tash, nuk ka qenë e rëndësishme çka kam bërë. Edhe në këngë nuk ka qenë e rëndësishme çka kam bërë. Në punimet shkencore i bëjmë sa për nevojat e tona, nuk mundohemi të publikue ku janë tituj shkencor, nuk mundohemi publikue. Ndoshta që rasti i parë është që e përmenda për shkak të prindit titullin doktor shkencë sepse se kam përmend kurrë. Po tani pa përgatitur me që si u gjeta në këtë pyetje, shkurtimisht për çfarë dëshiron gjithë populli shqiptar të mbajë mend? Sepse kontributi juaj unë po a them, e di që ju jeni shumë modest, nuk është i vogël. Unë kam dëshirë që populli im të më mbajë mend për një njeri i cili është i rreshtuar në faqen e bardhë të historisë së saj. Shumë e rëndësishme kjo, dhe shumë e bukur për ta përmbyllur këtë bisedë. Ishte shumë kënaqësi, vërtet jam shumë e nderuar që erdhët edhe krahas angazhimeve tuaja të cilat i keni, të jeni pjesë emisionit ton dhe të flisni drejt për drejt me vendin tuaj, me gjithë njerëzit tuaj, duke nisur nga familjar, të kolegë, shumë nga kolegët të televizionit Alsat erdhën t'ju takoj, sepse sigurisht ndjenin mall dhe nostalgji, jo vetëm për artin tuaj, por edhe për ju si njeri dhe kjo flet shumë. Faleminderit shumë, edhe një herë ishte shumë kënaqësi që patëm rastin të bisedojmë bashkë. Për mua ishte kënaqësi, nder dhe privilegj. Shumë faleminderit. Pas kësaj bisede shumë të bukur, unë besoj që shumë nga ju keni reflektuar, pjesja tjetër të cilët ndoshta jeni edhe gjenerate për afërt me Zotri Smitin, keni rrugtuar nëpërmjet të kësaj që u than në periudha të ndryshme kohore, në periudhat luftës, e kështu me radhë. Kjo ishte edhe ideja që ne të kemi rastin që të flasim për historinë e tij që ka lënë gjumë të pashlyeshme në gjithë popullin tonë shqiptar, që unë ju falenderoj gjithë juve për vëmendjen tuaj, si gjithmonë edhe sot falenderoj Brendin Mango për veshjet e mia, ndërkaq që unë ju le takim nesër me kolegen time Ilmien. Deri atëherë qofshim me shëndet dhe mirëmbëjtje.